Është po një logjik. 10 preferenca të reja që prap me gjas, studentët më pak të mirë, por prap shumë të mirë, do bllokojnë prap 10 degë tjera. Ndërkohë që në fazën e dytë të raundit të dytë, që janë vetëm 4 ditë, po llogaritë që rreth 70% e studentëve në kushte kaosi, mungesë informacioni dhe një situatë interesante, dileme të burgosur, ku nuk ka dy të burgosur, por ka mira të burgosur. Sa do duhet të zgjedhin këtë vit? Do duhet 20 sami, do duhet të zgjedhin se ku do të, le të themi ku do të. Për 4 ditë vetëm. Paradoksi i kësaj situate është që do të kemi, nëse qeveria i mbetet kësaj skeme, do të kemi kuota bosh në universitetet publike, studentë që duan studiojnë në universitetet publike, po që i detyron skema dhe pasiguria të shkojnë drejt universiteteve private. Prandaj po themi që e gjithë kjo skemë, i gjithë ky kaos është i qëllimt, nuk është rastësor. Të prodhosh kaos, nënkupton, pra ti turbullosh ura, nënkupton që krijosh panik te studentët dhe studentët të shkojnë drejt universiteteve private. Çfarë ndodh deri vjet? Studenti mund të regjistrojë në universitete private kur i donte qefi. Mjaft kon mbaronte maturën shtetërore. Nuk e bënin shumica dërmuese. Pristin deri sa të kalonte gjithë procesi regjistrimi në universitetet publike. Dhe vetëm në fund. Ata që mbetën. Ata që nuk arrinin të futeshin në universitetet publike, shkojnë në universitetet private. Pra, kur ata kanë pas lirinë e zgjedhjes dhe jo kaosin, po informimin, kanë zgjedhur universitetet publike. Qeveria çfarë bën tani? Ndryshon rregullat e lojës. Në mes lojës, prodhon kaos, prodhon pasiguri dhe i shtyn studentët drejt universitetet private. Prandaj rrezikojnë universitetet publike, po thoni që të mbeten bosh në kuotë? Kaosi, domethënë, si thua, absurdi është ky. Rrezikon të kemi në datën 20 tetor, që bie tjetë data e fundit e regjistrimit sipas udhëzimit të ministrisë. Rrezikojnë të kemi kuota bosh në universitetet publike, ndoshta edhe ndonjë privat dhe student pa shkollë. Në ky është problemi i gjithë kësaj skeme. Dhe po them, kjo nuk është, duke parë efektet e saj, se kujt i intereson, kjo nuk është e pa qëllim, kjo nuk është një kaos i pa qëllim. Nuk është se Ministrinë e Arsimit, një në punë si pa, i pa ditur mirë, prodhoi një skemë çuditshme. Kjo është në vazhdim e reformave dhe vendimeve të qeverisë, të cilat privilegjojnë universitetet private, me ligjin e arsimit lart do të çojnë fonde publike drejt universitetet private, po këtu jemi tek një aspekt tjetër i ligjit të arsimit lart, që këta në përmjet një skeme të çuditshme, ku rregullat janë ndryshuar mes lojës. Aplikohet në shtet tjetër kjo skem? Nuk e di, nuk e di. Po po them, ajo që po ndodh tek ne është kjo që studentët po shtyhen përkundër dëshirës së tyre. Megjithëse për ta, universiteti privat mund të jetë i 10-ti në preferencën e tyre mendore, po shtyhen drejt universiteteve private pikërisht për shkak të amurisë dhe kuotave të bllokuara në universitetet publike. Studentët sot të masën dërmuese të tyre kërkojnë universitetet publike pikërisht për hir të cilësisë së tyre, për hir të një tradite seriozitetin tonë. Universitetet publike kanë 1001 probleme. Po studentët nuk janë në mirë zgjedhje sepse kanë studime falas ose thuajse falas universitetin shtetëror. Kush është falas? Dhe studime me thuajse falas. Nuk është falas zotëri, ka 100 lek minimumi. Arsyeja e zgjedhjes, arsyeja e zgjedhjes, secila një